Kamionisti mollësheri mes vajzave zgjedh mënyrën e veçantë për të shkuar në program. Një 30 vjeçar me profesion kamionist është bërë pjesë e programit të dashurisë. Ai quhet Petro Pacaj dhe është nga Kruja. 30 vjeçari është prezantuar në një mënyrë shumë të veçantë duke shkuar në emision me shoqëruesin e tij të përditshëm. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kamionin. Ardhja e tij në emision me kamion dhe profesioni i tij sulli shumë debate në studio mes konkurrentëve, Eda dhe Jenny, të cilat janë përplasur edhe me njëra tjetrën.